E këto janë nuset e mia. Bukra shumë. Qysh? Cila the se është ytja? Të trijat. Trijat? O, po përvloni, po përvloni, delegat. Nga zita burra. Mashallah, mashallah. Ahmet Aga, shpinak je ti, shpinak. Po, qa me bo? E këto janë nuset e mia. Bukra shumë. Qysh? Cila the se është ytja? Të trijat. Trijat? O, po përvloni, po përvloni, delegat, po përvloni, mani se s'bashtë më. Ahmet, është e vërtet kjo që po thot djali? E vërtet. Të trijat? Po baba qashtu ka pas qef. Çka pas ke bo kështu he të vraft, Zoti t'vraft! Mos bërtet, mos bërtet se po m'i tut nuset.